Nga shqiptarët atje në Itali, ata cilët ti nje dhe ke kontakte, si po komentohet loja e Ilirit? Kjo na duhet. Shqiptarët që e njohin janë të gjithë me Ilirin, e mbështesin, përsipas edhe aty në Big Brother, e shikojnë në finale patjetër. Po demonstron aty brenda që është një artist, një profesionist, një karakter të fortë si është në jetën reale. Dhe duket se po njësoj po e tregon veten edhe në Big Brother, duke bërë një lojë goxha të fortë edhe është një ndër të komentuarit më së shumti si finalist i mundshëm, po si rival për shembull, ju andej kë shihni përballë Ilirit si atë që e rivalizon fort? Cili është konkurrenti që mendon se rrezikon Ilirin? Arjola është një grua të fortë. Po për mua Iliri është konkurrenti më i fortë. Që me Arjolën janë edhe shumë shok. Po. E mendon pak për si e një Ilirin, si do të reagonte ai nëse në finale do të shkonte me Arjolën, që tani më e ka një shoqë shumë të mirë brenda shtëpisë së Big Brother. Dhe ai ka treguar që shoqërinë e vlerëson shumë. Po, ma secondo me sarebbe contento di andare in finale con Arjola. Mendoj që do të ishte shumë i lumtur nëse do të shkonte me Arjolën në finale Ilir Shaqiri, edhe pse tani më prej kësaj shoqërie besoj edhe tensioni do të ishte më i madh.